Takimi pas disa muajsh në largësi ka rezultuar fatal për çiftin e të rinjve që humbën jetën, 26-vjeçarin nga Dibra Clinton Pira dhe 31-vjeçaren nga Ghana me shtetësi franceze Jaseki Jaboa. Nga verifikimet e deritanishme ka rezultuar se shkak për konfliktin që degradoi deri në vrasje është bërë xhelozia. Pira ishte konfliktuar me 31-vjeçaren online dhe ajo kishte mbërritur të shtunën e 2 tetorit në Tiranë për t'u sqaruar, madje u prit nga vetë 26-vjeçari në aeroportin Nën Teresa. Ata shkuan në apartamentin e marrë me qira ditore pranë shkollës Pjetër Budi në kryeqytet, ku pas një sherri që ka ndodhur mes tyre në banesë, 26-vjeçari ka marrë thikën dhe ka goditur disa herë në gjoks 31-vjeçaren, e cila e plagosur rënd ka zbritur 8 kate për të kërkuar ndihmë dhe pasi është dërguar në spital nuk ka arritur të mbijetoj plagëve të marra duke humbur jetën. Ndërsa Clinton Pira, pasi kishte plagosur të dashurën, fillimisht ka tentuar ta ndjek duke zbritur vetëm 2 kate, e më pas është ngjitur sërish në katin e 8 duke u hedhur nga lartësia, e përpasoj ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Gjurmët e gjakut janë ende në apartamentin ku ndodhi ngjarja e rëndë, ndërsa banorët të zonës shprehen se çifti duke i qetë dhe përsa kohë kanë qëndruar në banesë nuk kanë shfaqur shenja se mund të kishin konflikte. Bien drek. I pash duke kaluar, ishte ajo goca e dy çunat e tjerë, po bënin shaka apo qeshin, edhe kur më tha motra dje që ai djali ka vrarë veten edhe ky çun e ka therë, kuptoj, edhe s'po i besoj e sy, thash, duke shin qetë, unë më thënë, ndrek i pash mirë edhe ndarë, t'ikin ashtu, se kam bënë, së kam pana i rësuit. Ajo zbriti 8 kate edhe i ku vetë në spital. Jo, s'kam di gjo, laj kur dola, mbas dite, ishte shtrirë këtu ajo gosa, edhe e pash dhe ata atje që ishte shtrirë, edhe nuk e ndi, e rrëdhja ambulanta, pas taj e rrëthoj policia. Ata të shpisë më thanë që dëgjuam zhurmën, ku ka rënë poshtë, ajo, aji quni, atje edhe më te për s'kemi dëgjuar gjë. Po pa ty ka që më marrë pëllatit. I shtirë të mbulor me zesa dhe u kënë ardhë ato që kënë marrë. Ngjarja e rëndë u regjistrua pas ditën e 2 tetorit rrethorës 18. Mësohet se Clinton Pira ishte njohur në internet me 31-vjeçare nganeze. A jetonte në Tiranë në zonën e Laprakës, ndërsa për disa vite kishte jetuar në Angli si emigrant i paligjshëm. 26-vjeçari nga Dibra, rezulton se nuk ka pasur precedent të më parshëm penal.